Ky burr punësoi të fejuarën e tij për të kujdesur për gjyshin e tij të sëmurë dhe dukej si vendimi më i mirë që mund të merrte. Por më pas, me zbulimin e të vërtetës zemërthyese, gjithçka ndryshoi papritur. Ethan u takua me Salomen kur ai ishte student dhe ajo ishte një stiliste e re e modës. Herën e parë që vun syt nga njëri tjetri, të dy e dinin se kishin gjetur diçka të rrallë dhe të çmuar, dashurinë me shikim të parë. Që nga ajo ditë, ata kaluan çdo moment së bashku, duke eksploruar botën dhe duke zbuluar pasionet e reja. Por kishte një çështje të madhe. Nëna e Ethan, Henrietta, e urrente Salomonën. Prindërit e Ethan ishin të pasur dhe jetonin në zonën e pasur të qytetit. Babai i tij ishte një kontabilist i autorizuar dhe gjithashtu një investitor i madh në marrëveshjet e mëdha të pasurive të paluajtshme që i sollën atij shumë para. Nëna e tij ishte një këngëtare suksesshme, duke fituar honorare në të gjitha këngët e saj. Nga ana tjetër, Salome vinte nga një familje e shtresës së mesme. Babai i saj ishte pedagog në një shkollë dhe nëna e saj punonte si arkëtare në dyqan. Për këtë arsye, Henrietta ishte ashpër kundër marrëdhënies së djalit të saj me Salomen. Ajo e shihte Salomen si një përfituese dhe e besonte se ajo nuk ishte mjaft e mirë për të. Por pavarësisht kësaj, çifti nuk pranoi të ndahej nga një paragjykim i tillë. Dashuria e tyre për njëri tjetrin ishte shumë e thellë dhe rezistoi çdo pengesë që i dilte në rrugën e saj. Dashuria e çiftit vazhdoi të forcohej dhe nuk kaloi shumë kohë dhe Henrietta kuptoi se duhet të merrte masa drastike nëse donte që ata të ndaheshin. Ajo ju drejtua me kërcënime prindërve të Salomes se do t'i humnin vendet e punës në kompanitë ku ata punonin, pasi ajo ishte shoqe e ngushtë me shefat atje. Dhe kjo padyshim e lëndoi rënd Salomen. Ajo e dinte se sa shumë prindërit e saj vlerësonin punën e tyre dhe sa e vështirë do të ishte për ta ta gjenin një tjetër. Kështu, ajo ju nështrua kërkesave të Henriettes dhe u nda me Ethan. Ethan nuk ishte në dieni të asaj që kishte bërë nëna e tij për të siguruar që ndarja e tyre të ishte suksesshme, dhe Salome e mbajti këtë fakt të fshehtë. Pas ndarjes, ai vazhdoi të telefononte Salomes duke ju lutur që ta rimendonte vendimin, por ajo e bllokoi atë në të gjitha platformat dhe u dhëtoi jashtë qytetit për të filluar jetën e saj nga e para. Vetëm atëherë Ethan e kuptoi se Salome kishte seriozisht ndarjen dhe se asgjë nuk do t'i ndryshonte mendjen. Kështu dhe ai vendosi të vazhdoi përpara në jetë. Ai vazhdoi studime dhe shpejt u diplomua me sukses. Më pas ai filloi një kompani të pasurive të paluajtshme që rezultoi të ishte jashtëzakonisht e suksesshme. 7 vjet pasi lidhja e tij me Salomen përfundoi, Ethan u martua me një vajzë të bukur të quajtur Charlene. Ajo ishte vajza një manjati nafte dhe gjithashtu drejtonte një organizatë bamirëse që kujdesej për më pak të privilegjuarit në qytet. Çifti u vendos mirë në jetën e tyre martesore dhe ata prisnin me dashuri të krijonin një familje. Fatkeqësisht, disa muaj pas martesës së tyre, Ethan humbi prindërit e tij në një aksident me avion. Ata kishin qenë me pushime kur avioni i tyre privat u përplas në një mal, duke vrarë të gjithë njerëzit në bord. Ky ishte një moment i vështirë për Ethan, por për fat të mirë ai kishte Charlene dhe ajo ndihmoi atë të kapërcente pikëllimin. Disa vite më vonë çifti u bekua me një djalë të bukur, të cilën e quajtën Damien. Që nga momenti kur mbërriti, Damien u bë qendra e botës së babait të tij dhe kishte gjithçka që mund të blihej. Ai u rri duke u bërë një i ri iniciativ dhe punëtor, ashtu si babai i tij. Damien mori përsipër kompaninë e pasurive të paluajtshme të babait të tij dhe shpejt e zgjeroi atë. Kur Damien mbushi 28 vjeç, ai u takua dhe ra në dashuri me Anën dhe ata vendosën të martoheshin. Ata festuan bashkimin e tyre me një ceremoni të bukur dhe të thjeshtë, të drejtuar nga një prift, duke shënuar fillimin e jetës së tyre së bashku si burrë e grua. Para se ta kuptonin, Ana ishte në pritje dhe së shpejti ajo solli në jetë djalin e tyre të cilën e quajtën Nelson. A mund të shkojnë gjërat keq për këtë familje të mrekullueshme? Gjithçka thjesht dukej se po funksiononte shumë mirë për ta. Ata nuk e dinin se një tragjedi do t'u ndryshonte jetën për gjithmonë. Sa hap e mbyll syt, dukej se Nelson ishte 20 vjeç dhe familja e tij festoi me bujari ditëlindjen e tij. 2 javë pas ditëlindjes së Nelsonit, Ethan shkoi në një udhëtim peshkimi me gruan e tij, Charlene, dhe djalin Damien. Nelson nuk mund të shkonte me ta sepse Ana e detyroi atë të merrte pjesë në festën e ditëlindjes së një shoku me të atë ditë.
Damien ishte pas timonit, ndërsa Ethan hipi në sendiljen e përparme dhe Charlene ishte në sendiljen e pasme. Familia po shijon të udhëtimin duke kënduar dhe duar trokitur me melodit e tyre të preferuara. Papritur, gjërat morën një kthesë për keq, kur Damien humbi kontrollin e makinës për shkak të dëmtimit të frenave, duke rezultuar në një përplasje me një kamion që vinte përball. Aksidenti ishte një rrëmuj i rëndë. Charlene vdiq në vend, ndërsa Damien dhe Ethan u rrëzuan pa ndjenja. Kalimtarët thirrën menjëherë një ambulancë dhe kur ato arritën, familia u nxor nga rënoja dhe u dërguan menjëherë në spital. Fatkesisht, para se të arrinin atje, Damien humbi jetën, ndërsa Ethan ra në koma. 2 vjet më vonë, Ethan më në fund u zgjua nga koma dhe ishte i lumtur që pa nipin e tij Nelson pranë tij. Disa ditë pasi u zgjua, Nelson i dha atij disa lajme shkatëruese. Ai tha Ethanit se aksidenti ishte i planifikuar. Policia nisi hetimet dhe zbuloi se aksidentin e kishte shkaktuar Ana dhe nëna e saj. Ata kishin dëmtuar frenat para se familja të dilte në rrugë, gjë që shkaktoi dështimin e frenave dhe përpasoi aksidentin. Nelson ishte në lot, ndërsa tregoi historinë se si nëna e tij mori jetën e babait dhe gjyshes së tij. Tani më në fund e kuptoi pse ajo e kishte detyruar të shkonte me të në fest ditën e aksidentit. Ndërsa Ethan ishte në koma, Ana dhe nëna e saj u gjykuan dhe përfundimisht u dënuan me burg. Disa javë pasi Ethan u zgjua nga koma, Nelson punësoi të fejuarën e tij, Doris, një studente infermiere për të kujdesur për të, pasi ai kishte ende nevojë për shumë vëmendje. Në momentin që Nelson prezantoi Dorisin me Ethan, ato u përshtatën menjëherë. Doris ishte një pako energjie dhe entuziazmi i saj pati një efekt ngritës në të gjithë rrethin e saj. Ethan pas 6 muajsh doli nga spitali me shëndet shumë të përmirësuar. Ai e pyeti nëse Doris mund të kthehej në shtëpi me të, që ta ndihmonte të përshtatej me jetën e zakonshme, dhe ajo pranoi me kënaqësi. Doris kujdesi për Ethanin me një butësi të tillë, saqë e pa veten duke u hapur ndaj saj. Ai ndau histori të jetës së tij, që nga fillimet e tij të hershme deri te biznesi i tij lulëzuar i pasurive të paluajtshme dhe dashuria e tij e kaluar, Salome. Edhe pas gjithë atyre viteve, lotët i mbushën sytë ndërsa fliste për të, një dëshmi e thellësisë së dashurisë dhe dhimbjes së humbjes së tij. Doris e pyeti Ethan nëse kishte një foto të saj dhe ai plaçkiti dhomën e tij me duart që i dritheshin. Më në fund Ethan gjeti të vetmen foto që kishte nga ajo dhe ja dorëzoi Dorisit. Sapo Doris vuri sytë mbi të, ajo ngulqoi. Lotët i dukeshin në sytë e saj. Duke shtrënguar foton në gjoks, ajo rrëzua për tokë dhe qau në mënyrë të pakontrolluar, teksa kuptoi të vërtetën. Ajo nuk mund ta besonte se ishte duke parë një foto të gjyshes së saj, Salome. Në atë moment Ethan nuk e kishte idenë se gruaja për të cilën kishte folur me aq mall, nuk ishte askush tjetër veçse gjyshja e Dorisit, Salome. Mendja e Ethanit nxitonte nga pyetjet dhe konfuzioni, teksa shikonte i pafuqishëm Dorisin duke qarë. Më në fund Doris ju hap dhe i tha se dashura e tij Salome, dashuria e tij e parë, ishte gjyshja e saj. Ethan ishte i mbushur me një përzierje emocionesh, faj, zemërim dhe dashuri, por mbi të gjitha, ai dëshironte të dinte pse Salome kishte lënë shumë vite më parë pa i thënë lam të mirë. Ai u lut Dorisit që të ftonte gjyshen e saj në shtëpi, dhe ajo i premtoi se do ta realizonte. Javën e ardhshme Doris holli Salomen në shtëpi, siç ishte premtuar. Dhe po, ishte e vërtet. Dashuria e parë e Ethanit, me gjithë dhimbjen të dy ra në krahët e njëri tjetrit dhe qanë me hidhëri. Ishte e qartë se ata ishin ende të dashuruar me njëri tjetrin, edhe pse tashmë në moshë. Salome më pas i tha Ethan se nuk kishte zgjidhje tjetër veç se ta linte atë, sepse nëna e tij kërcënoi prindërit e saj. Megjithatë, pas largimit e kuptoi se ishte shtatzën. Më vonë ajo lindi një vajzë, e cila përfundimisht u martua dhe lindi Dorisin, ndërsa Salome rëfente historinë tronditëse, dhoma ra në heshtje dhe lotët rrodhën në fytyrat e të gjithëve. Megjithatë, Nelson dhe Doris u shkatëruan plotësisht, sepse kjo do të thoshte se ata nuk mund të ishin të lidhur, duke bërë të pamundur që ata të martoheshin. Duke sikur universi kishte komplotuar mizorisht për të mbajtur ata të ndarë, duke shkatëruar shpresat e tyre për të qenë ndonjëherë bashk. Koha, thon ata, i shëron të gjitha plagët, kështu përfundimisht Nelson dhe Doris pranuan fatin e tyre. Ata gjetën ngushëllim në shoqërinë e njëri tjetrit dhe krijuan një lidhje të pathyeshme,
duke u zotuar se do të qëndronin pranë njëri tjetrit, për tashmë jo si çift. Historia e tyre dashurisë mund të ketë përfunduar me trishtim, por ajo lulëzoi në një miqësi të bukur. Nelson dhe Doris filluan të vizitonin njëri tjetrin shpesh. Nelson mësoi se Doris nuk u martua kurrë. Ajo thjesht nuk gjeti dikë me të cilin mendonte se donte të kalonte pjesën tjetër të jetës së saj. Çfarë mendoni për këtë histori? Ndani mendimet tuaja në komentet më poshtë.